Përpara se të ndodhi dhuna, ne gjithmonë që në ditën e parë që na vjen një banor, ne evidentojmë nga me të gjitha shenjat që kanë, hematomat që kanë, plagët që kanë, problemet që kanë. Dhe ne këtu t'i kthej dhe përgjigje Irisit, ne kemi një kartel të individualizuar ku kemi planin e punës dhe në institucionin tënd. Kush e ka përgjegjësimi? Detyrën ta evidentoi infermieri në radhë të parë që raporton mjekut dhe që infermieri pastaj do bëj do marrë masat e veta. Normal që në rastin konkret un jam dhe infermiera aty. Sigurisht jam në gjendje ta kuptoj se ka dhe jo dhunë të dukshme, por dhe një dhunë psikologjike, kur shikoj një të trembur. Shikoj, un mbaj mend njërin, një demenca dhe mbaj mend që kisha një kujdestare që punovi vetëm 3 ditë tek mua se isha në hapat e para. Dhe kur dilte nga banjo banori, ai nuk fliste, ishte demenc, ma bënte mua me shenjë. Me shenja. Kuptova që diçka nuk shkonte, edhe them të drejtën e ndoqa në momentin që ajo u fut në banjo për ta ndruar, u futa edhe un papritur e pakujtuar dhe pash një komunikim jo të mirë. Çfarë thoshta? Me të folura të lodhshme, ri mirë, mos se më lodhe, më bëre, me dhe në këto nuk janë të lirë. Dhe kjo quhet dhunë. Dhunë sepse ai edhe pse nuk fliste, unë nuk e haroj sa të kemi jetur, kur ai mua me bënde me shenjë që kujdese ajo, do të thënë nuk më pëlqen. Me thënë, ka mënyra dhe mekanizma pa fund për t'i kontroluar. Duhet t'jesh aty. Duhet t'jesh aty. Duhet t'jesh aty. Dhe duhet të kuptosh që aty probabiliteti që t'ket dhunë është shumë i madh. Absolutisht.